Isha ende pa për 18 vjeç, baba im do të largohej nga qyteti i Tiranës, vinte një autobus që do të merrte migrantët në qendër të Tiranës, tek Hotel Tirana, 15 kaçe. Kishim marrë një vizë për babain tim natko, nga ambasada greke, dhe unë dhe babai përprisim autobusin i cili do merrte babain për ta çuar në Greqi. Në ato momente, në mëngjes, babai më rrëzohet. Rrëzohet, bie në tokë, nuk kam mundësi që ta shpëtoj, ta marrë nën kratemi, për ta mbrojtur babain tim dhe kuptoj që ai që po ndodhte me të ishte diçka shumë e rëndë, shumë e fortë. Ulem pranë tij, ishim jashtë në rrugë. Përpara shkallëve të 15 kaçe. Nisë edhe e shkund me krahët e mi. Mendoja që me krahët e mi të fortë duhet zgjidhja të gjithë hallet dhe problemet e jetës. Mendoja që në ato momente mund të zgjidhja dhe nuk reagonte? Nuk reagonte. Nuk të tha asgjë? Asgjë. Vetëm lot nga sytë e ti, duket sikur donte të thoshte diçka, por nuk mund të flisë asgjë. Me shumë mundësi ishte një goditje shumë e fuqishme në zemër. Në ato momente, për shkak të faktit që kishte kaq shumë njerëz që nuk ishin në punë në Tiranë, edhe kishte kaq shumë njerëz rrugëve, në 2-3 minuta mbledhën rreth 30-40 njerëz. Edhe kureshtar donin ndihmonin dashamirës, disa njihnin babain tim. Tirana ishte shumë e vogël atë kohë, 250-260 mijë banor. Ndërsa njëri prej tyre vjen dhe identifikon veten si mjek dhe thotë unë jam doktor, thotë lutem ose tund në këtë mënyrë. Dhe ai nisi dhe jep ndihmën e parë. Frymarrje artificiale, bën këtë idenë goditjes në zemër. Edhe unë shikoj raportin tim me babain një dritë krejt tjetër. Mendoj që e vetëm mënyrë për ta shpëtuar babain tim ishte që unë vrapoj aty ke larg, aty pranë. Ishte poliklinika e lagjes, ke nën kaçet, vjon tjetra e poliklinika lajës, pra nga 15 kaçi deri ke poliklinika e lajës te nën kaçet. Un vrapoj me shpresën se aty do të gjej një ambulancë me një mjek edhe një shofer. Që do të shpëtonte. Që do të shpëtonte, do merrte babain, do shkonim në spital. Kështu bëj, për 2-3 minuta mri, marr mjekun me shoferin, kthehemi të dy bashkë me mjekun në nga ambulanca tani dhe shpresoj o Zoti mund bësh diçka. Shpëtoi babain tim. Ti mund bësh diçka nëse ti vërtet je Zot. Janë ato momente kur... Kishe besim se do ta shpëtoje? Nuk e di. Nuk e dija. Kisha besim unë mjaftueshëm për të shpëtuar në përmjet kësaj ndërhyrje timen në dimensionin shpirtëror, ndërhyrje heshtur, gati, pa fjalë, thjesht shpirtërore, dëshirë e shprehur Zotit, të cilin unë kisha njohur, kisha nisur ta njeh, sepse në ato momente kisha ishte hapur, po lexoja Biblën,